Udhëheqësi i Koreas së Veriut Kim Jong-un arriti në rajonin lindor të Rusisë për takimin e parë me presidentin Vladimir Putin. Rusia do të fillojë eksportimin drejt Turqisë të sistemeve për mbrojtje nga raketat S-400, duke filluar nga muaji korrik. Dy zyrtarë të lartë amerikanë do të shkojnë në Kinë javën e ardhshme për të vazhduar negociatat që synojnë zgjidhjen e luftës tregtare mes dy vendeve. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni mes të tjerash një gjykat në Prishtinë vazhdoi edhe sot dëgjimin e 6 grave të kthyera nga Siria. Do të flasim gjithashtu për ekstremizmin dhe shkaqet që i bëjnë njerëzit më të ekspozuar në shtetet të brishta ndaj ideologjisë së tij. Në Tiranë krimet e komunizmit janë bërë papritur pjesë e debateve të ditës dhe ne do të kemi një material nga Shqipëria, mund të ndiqni edhe një kronikë nga Shkupi, autoritetet maqedonase përgatiten për të pritur Papa Franciskun. Filloj me lajmet, udhëheqësi i Koreas së Veriut Kim Jong-un arriti në rajonin lindor të Rusisë për takimin e parë me presidentin Vladimir Putin, që sipas tij është hapi i parë drejt lidhjeve më të ngushta me Moskën. Në qytetin port të Vladivostokut, Kim Jong-un u përshëndet nga zyrtarët rus dhe një grup ushtarak. Udhëheqësi i Koreas së Veriut arriti në Vladivostok me trenin e tij të blinduar. Gjatë një ndalese të mëparshme në qytetin kufitar të Kasanit, Kim Jong-un tha se ky nuk do të jetë udhëtimi i fundit në Rusi, duke shtuar se ky është hapi i parë drejt përmirësimit të marrëdhënieve me Moskën, sipas një njoftimi të bërë nga autoritetet ruse. Në samitin e Saintes, Kim Jong-un pritet të kërkojë ndihmë ekonomike nga presidenti Putin, sidomos lehtësimin e sanksioneve ndërkombëtare që mbeten në fuqi pas ndërprerjes së bisedimeve bërthamore me Shtetet e Bashkuara. Ky është një tjetër takim i profilit lartë për udhëheqësin koreano veriori, i cili deri vitin e kaluar nuk kishte dalë nga Korea e Veriut që nga ardhja në pushtet në vitin 2011. Rusia do të fillojë eksportimin drejt Turqisë të sistemeve për mbrojtje nga raketat S-400, duke filluar nga muaji korrik, tha një zyrtar rus. Aleksandr Mikheyev, kreu i eksportuesit shtetëror të armëve ruse Rosoboro një Export, tha se gjithçka tashmë është diskutuar dhe është rënë dakord, sipas agjencisë së lajmeve Interfax. Shtetet e Bashkuara kanë kërcënuar se do të vendosin sanksione nëse Turqia vulos marrëveshjen me Rusinë për importimin e sistemit antiraket S-400. Ankara ka thënë se blerja e këtij sistemi nuk duhet bëhet shkak për sanksione, sepse Turqia nuk është rivale e Washingtonit dhe mbetet e angazhuar ndaj aleancës së NATO-s. Shtëpia e Bardhë thotë se dy zyrtarë të lartë të ekonomisë do të shkojnë në Kinë javën e ardhshme për të vazhduar negociatat që synojnë zgjidhjen e luftës tregtare mes dy gigantëve ekonomik. Në një deklaratë, shtëpia e Bardhë tha se sekretari i thesarit Steven Mnuchin dhe përfaqësuesi tregtar amerikan Robert Lighthizer do të takohen në Pekin më 30 prill me zëvendës kryeministrin Liu He. Dy palët do të diskutojnë për çështje të tilla si prona intelektuale, transferimi i teknologjisë, barrierat jo tarifore dhe bujqësia. Shtëpia e Bardhë tha se zëvendës kryeministri kinez do të kryesojë një delegacion në Washington për bisedime të tjera më 8 maj. Washingtoni dhe Pekini kanë zhvilluar disa raunde bisedimesh që nga fillimi i vitit për të zgjidhur luftën tregtare që filloi vitin e kaluar kur presidenti Donald Trump imponoi tarifa ndëshkuese prej 250 miliard dollar ndaj importeve nga Kina për të detyruar Pekinin që të ndryshojë praktikat tregtare. Administrata Trump po i bën trysni Kinës të jap fund praktikës së saj që detyron kompanitë amerikane të transferojnë teknologjitë e tyre tek firmat kineze. 3 muaj pas përpjekjeve intensive të Shteteve të Bashkuara për të rrëzuar presidentin e Venezuelës Nicolas Maduro, udhëheqësi autokrat socialist vazhdon të jetë në pushtet. Siç njofton korrespondenti i Zërit Amerikës Brian Patton, administrata Trump mund ta ketë mbivlerësuar fuqinë e sanksioneve të ashpra për të detyruar ushtrinë venezueliane të braktisë Maduro. Një embargo de facto e Shteteve të Bashkuara mbi naftën e Venezuelës është duke jashtuar dhimbjet ekonomike vendit të Amerikës Jugore, ku miliona njerëz vazhdojnë të ikin nga mungesa kronike e ushqimit dhe shtypja. Embargoja nuk e ka krijuar krizën humanitare. Ajo u krijua nga qeveria venezueliane nën Nicolas Maduro dhe politikat e tij të keqmenaxhimit, korrupsioni e gjithçka tjetër.
Ky është shkaku i krizës humanitare. Por situata përkeqësohet, mendoj, me sanksionet ekonomike në fuqi që janë shumë të forta. Pritshmëritë se udhëheqësi socialist Nicolas Maduro së shpejti do të detyrohet të jap dorëheqje për shkak të sanksioneve të udhëhequra nga Shtetet e Bashkuara dhe presionit diplomatik, duket se po venite ndërsa kriza vazhdon. Në janar, Shtetet e Bashkuara dhe 50 vende të tjera njohën Juan Guaido, kreun e Asamblesë Kombëtare të Venezuelës si udhëheqës të përkohshëm të vendit, pasi Maduro bllokoi kandidatët e opozitës në zgjedhjet presidenciale të vitit kaluar. Administrata Trump ndaloi shitjet e naftës venezueliane në Shtetet e Bashkuara, që siguronte gati 90% të valutës në vend. Maduro ka përballuar presionin e shtuar ndërkombëtar dhe vazhdon të marrë mbështetje të rëndësishme nga udhëheqja ushtarake e vendit, që mund të ketë frikë nga ndëshkimi për abuzimet e skaluarës nëse opozita merr pushtetin. Shtetet e Bashkuara gjithashtu vendosën sanksione të reja ekonomike mbi Kubën, pjesërisht për shkak të mbështetjes së qeverisë Maduro me mira këshilltar ushtarak dhe të sigurisë. Rusia gjithashtu ka arritur mbështetjen e saj për Maduron, duke dërguar ndihmë dhe personel ushtarak dhe duke bllokuar dënimin e qeverisë së tij në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Në të njëjtën kohë, bisedimet për një veprim ushtarak të mundshëm të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara janë venitur përballë rezistencës së fortë nga Brazili dhe Kolumbia, aleatët kryesorë në rajon. Këto vende kanë hequr vijën e kuqe, janë për një qëndrim të fortë politik dhe diplomatik, por nuk janë të gatshme të lejojnë përdorimin e forcës. Ndërsa sanksionet amerikane dhe protestat publike në rritje ende mund të sjellin ndryshim demokratik në Venezuelë, vështirësit për shumicën e banorëve atje nuk japin shenja se do të marrin fund së shpejti. Agjencia kryesore britanike për gjimit tha të mërkurën se akuzat sipas së cilës asaj ishte kërkuar nga administrata Obama për të spionuar ndaj zotit Donald Trump pas zgjedhjeve presidenciale të 2016-s janë absolutisht qesharake dhe nuk duhen përfillur. Të mërkurën, presidenti Trump shkruante në Twitter se ish analisti i CIA-s Larry Johnson ka akuzuar Britaninë për spionazh ndaj fushatës Trump. Presidenti Trump shkruante se është vetëm çështje kohe para se e vërteta të dalë në shesh dhe kur kjo të ndodh do të jetë një mrekulli. I pyetur për komentet e zotit Trump, një zëdhënës i qendrës qeveritare të komunikimit, siç quhet Agjencia Britanike e Përgjimeve, tha se pohimet se qendrës si është kërkuar të bëjë përgjime kundër presidentit të zgjedhur janë pa kuptim, ato janë krejtësisht qesharake dhe nuk duhen përfillur. Vazhdojmë me njoftimet të tjera. Një gjykat në Prishtinë vazhdoi të mërkurën dëgjimin e 6 grave të kthyera nga Siria në ndyshimet për përfshirje në grupe terroriste. Prokuroria ka kërkuar masën e arrestit shtëpiak për këto gra, ndërka që avokatet e tyre mbrojtëse e kanë kundërshtuar këtë masë. Grat janë pjesë e grupit prej 110 personash të cilët u kthyen në Kosovë me një operacion të qeverisë të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara. Nga Prishtina njofton korespondentja jonë Elira Placa. Një gjykat në Prishtinë vazhdoi të mërkurën dëgjimin e një grupi grash të kthyera nga Siria në ndyshimet për përfshirje në grupe terroriste. Të martën, gjykata u caktoi masën e arrestit shtëpiak 10 grave, të cilat dyshohet se që nga viti 2014 deri në kthimin e tyre para pak ditësh, kanë qenë në zonat e konfliktit. Në vendimin e gjykatës thuhet se ato do të qëndrojnë në arrest shtëpie derisa po vazhdojnë hetimet në ndyshimin për përfshirje në veprën penale, bashkimi apo pjesëmarrje në ushtrinë ose policinë e huaj, në formacionet e jashtme para ushtarake ose para policore, në organizimet grupore apo individualisht jashtë territorit të Republikës së Kosovës. Ligji që dënon një pjesëmarrje të tillë deri në 15 vjet heqje lirie është miratuar në vitin 2015 nga Parlamenti i Kosovës. Gjatë ditës së sotme, gjykata ka dëgjuar 6 gra pjesë e grupit prej 110 personave të cilët të premten mbrëma u kthyen në Kosovë në një operacion të qeverisë të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rida Matoshi, avokate e njërës nga gratë e kthyera, tha pas seancës se kanë kundërshtuar kërkesën e prokurorisë për vendosjen e masës së arrestit shtëpiak për klientën e saj.
Mbrojtja kam kundërshtuar kërkesën e prokurorisë, e cila ka kërkuar që të jepet arrest shtëpiak, duke konsideruar që klientja ime është nënë e 5 fëmijëve të mitur, edhe shkëputja prej 5 viteve nga vendi i saj lindjes ka ndikuar dukshëm në gjendjen e saj psiqike, emocionale dhe fizike, edhe kam kërkuar që një shqiptimin e një mase si që është ajo në rast paraqitja e në stacionin më të afërt policor. Në mesin e të kthyerve janë 4 luftëtarë që tashmë ndodhen në paraburgim, 32 gra si dhe 74 fëmijë, përfshir këtu 9 fëmijë që kanë humbur prindrit në luftë. Prokuroria e Posaçme e Kosovës tha se hetimet janë hapur ndaj të gjitha grave të kthyera. Edhe më tej në zonat e konfliktit, sipas të dhënave që ka siguruar policia e Kosovës, janë 30 luftëtarë, 49 gra dhe 8 fëmijë. Autoritetet në Kosovë thonë se ata që kanë kryer vepra penale do të përgjigjen para drejtësisë, ndërsa të tjerëve do të ofrohen mundësi për rehabilitim dhe riintegrim. Rënja e grupit militant Shteti Islamik, që dikur kontrollonte mbi 100.000 kilometra katror territor dhe së paku 8 milion njerëz, ka bërë që shumë luftëtarë të tij të kapen, ndërsa familjarët e tyre të mbahen kampeve të ndryshme. Që nga fillimi i konfliktit në Siri, rreth 400 qytetarë të Kosovës besohet se janë përfshirë në konfliktet në lindjen e mesme. Mbi 70 veta kanë humbur jetën, ndërsa rreth 130 syresh janë kthyer në për vite prej andej, kryesisht të zhgënjur me atë me të cilën janë përballur. Mbi 50 veta janë dënuar deri tash për përfshirje në luftrat në lindjen e mesme, nxitje dhe rekrutim të luftëtarve. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. A mund të parandalohet ekstremizmi duke luftuar shkaqet bazë që i bëjnë njerëzit më të ekspozuar në shtetet të brishta ndaj ideologjisë së tij? Një grup pune në Washington sugjeron një qasje të re për këtë qëllim. Me kërkesën e Kongresit, Instituti Paqes ka hartuar një raport që arrin në përfundimin se suksesi do të varet në një strategji bashkëpunimi mes partnerëve në këtë luftë. Siç njofton kolega jon Keda Kostreci, në aktivitetin për publikimin e raportit dje në Washington, një zyrtare e Departamentit Shtetit dhe disa pjesëmarrës ju përgjigjen edhe pyetjeve për kthimin e luftëtarëve të huaj në Kosovë. Raporti arrin në përfundimin se sa më i brisht është një vend, aq më shumë gjasa ka të bëhet emëruesi përbashkët për një sër problemesh të lidhura me konflikt të dhunshëm. Në raport përshkruhet një ndjesi padrejtësie, paknajësisht të thella, mungesa e ndjesisë mes qytetarëve se vendi po ja plotëson nevojat, pra në thelb kontrata sociale është thyer. Stephen Hadley, kryetari i bordit të drejtorëve të Institutit të Paqes dhe ish këshilltari i sigurisë kombëtare në kohën e presidentit George W. Bush, thotë se këto vende shndërrohen njëkohësisht edhe teatër për rivalitetin e fuqive të mëdha. Ai e shet Chelsea-n tek përgjegjshmëria e qeverive. You're not going to have long-term stability there. Nuk mund të kesh stabilitet afatgjatë dhe shoqëri që kanë aftësinë të mos shpërbohen nga terrorizmi, nga valët e emigracionit dhe nga ndërhyrja e fuqive të jashtme, nëse nuk u përgjigjen nevojave të vendit, nuk shihen si legjitim nga populli i vet, nëse nuk janë të zotë që të sigurojnë shërbimet që u duhen njerëzve, si arsimi dhe shëndetësia, dhe nëse nuk kanë një vizion të shoqërisë, të cilin populli e mbështet dhe për të cilin ka vullnetin të punojë. Një element jetik për suksesin e parandalimit të terrorizmit në vendet të brishta janë zgjidhjet e brendshme dhe jo të imponuara nga jashtë, thonë autorët e raportit, me së cilve edhe ish sekretarja e shtetit Madeleine Albright. Duhet të motivohen njerëzit që të zgjidhin problemet e tyre dhe jo të ndjehen sikur po u thuhet se çfarë të bëjnë, por ta kuptojnë se janë pjesë e zgjidhjes. Por zonja Albright tërheq vëmendjen se zgjidhja do të ishte një kombinim mes përpjekjeve të brendshme dhe atyre nga jashtë. Ajo thekson se roli i Shteteve të Bashkuara është i rëndësishëm, por duhet siguruar mbështetja nga partnerë të tjerë ndërkombëtar, pasi zgjidhjet afatgjata kërkojnë kohë. Ne luftuam kundër genocidit dhe spastrimit etnik në Kosovë, por nuk qëndruam aq gjatë sa ç'duhej. Duhet kohë për t'i dhënë udhë çështjeve të qeverisjes për të cilat po flasim, që të gjejmë mënyra proaktive për të mos lejuar grupe ekstremiste të hyjnë në një vend dhe t'i ngatrojnë gjërat prap, pasi jemi marrë një herë me to. Ndërsa autorët propozojnë zgjidhje për parandalimin e dhunës ekstremiste në të ardhmen, shumë vende po përballen me sfidën e pasojave të dhunës që kanë ndodhur tashmë, ndërsa debatohet fati i luftëtarëve të huaj të rekrutuar nga ISIS-i. Shtetet e Bashkuara kanë bërë thirrje për lejimin e tyre në vendet nga kanikur, por shumë vende nuk kanë pranuar. Kosova është ndër të vetmet që priti 110 vet nga Siria javën e kaluar.
Alina Romanovski, së vendës koordinatorja e parë për kundër terrorizmin në Departamentin e Shtetit, tha në përgjigje të një pyetje të Zërit të Amerikës se Shtetet e Bashkuara i vlerësojnë ato vende që gjejnë mënyrën për t'i pranuar këta njerëz dhe do t'i mbështesin ato. Ne kemi përfaqësuesit tan ligjor në ambasada, këshilltar ligjor në Ballkan që po punojnë direkt me qeveritë, si edhe duke trajnuar prokurorët dhe gjykatës që nëse është e nevojshme të ndjekin penalisht dhe të burgosin. Ajo shtonë se Shtetet e Bashkuara punojnë me Kosovën dhe vendet e tjera në kuadër të forumit global të kundër terrorizmit. Pra ne nuk po themi thjesht pranojni luftëtarët e huaj dhe kaq. Ne po zbatojmë një sër përpjekësh me të cilat mund të ndihmojmë këto qeveri në vendet që i pranojnë ata. Por në fund të fundit janë vetë këto vende që duhet të gjejnë mënyrat se si ti radikalizojnë dhe riintegrojnë luftëtarët e huaj që janë shtetas të tyre. Kjo dilemë me të cilën përballen shumë vende sot, përfshirë Shtetet e Bashkuara, nxjerr në pas sfidën globale të zgjidhjes së problemeve aktuale, ndërsa bëhen njëkohësisht përgatitje për të parandaluar kriza të ardhshme. Siç u shpreh ish sekretarja Albright, shpesh urgjendja i zë vendin të rëndësishmes. Për Zërin e Amerikës, Keda Kostreci, Washington. Në Tiranë, krimet e komunizmit janë bërë papritur pjesë të debateve të ditës. Drejtues i Institutit për Studimin e Krimeve të Komunizmit pa ditje në gjykatë një grup personash që e kërcënojnë për shkak të detyrës. Poeti i njohur Virsazhidi thotë se ish drejtues burgjësh të regjimit komunist, po shpifin dhe po glorifikojnë diktaturën me mjetet e demokracisë. Korrespondentin Iliriana Golli njofton nga Tirana. Drejtuesi i Institutit për Studimin e Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit, Agron Tufa, dorëzoi sot në gjykatë një padi për fyri dhe shpifje ndaj tij për gati një muaj rresht nga një grup personash, deputete, ish deputet, zyrtar të regjimit komunist në shtypin vendas. Deri më tani, domethënë, janë të qarta akuzat për shpifje dhe për fyrje. Ndërkohë kanë listuar, puna vazhdon, kanë listuar një ser elementësh të rrezikshëm, si që janë përveç kërcënimit, janë sulme raciste, intimidim, linqim publik të figurës, krejtësisht pa të drejtun, e di që jemi një sistem të lirë demokratik, dhe kushtetuta të garanton mos cenimin e dinjitetit. Krah zotit Tufa, një tjetër emri i njohur i arteve shqiptare, Visarzhiti, ish i burgosur politik gjatë diktaturës, po sulmohet këto ditë nga ish drejtues të burgjeve më famkeqe të regjimit komunist. Ai thotë se është anormale dhe absurde që zyrtarë të sigurimit të shtetit ende sulmojnë me shpifje viktimat e dikurshme të tyre edhe sot në demokraci. Po këta njerëz që i shërbyen diktaturës, kur e gjithë bota normale pret që të kërkojnë ndjes, të distancohen nga vetja tyre e dikurshme, nga të qenit shef policie i burgut, nga të qenit prokuror, nga të qenit kujt unë ideologi i asaj doktrine vrastare, këta tani vërsulen mbi viktimat e tyre, mbi qendrestarët, vërsulen mbi ata që martirizuan, sepse mendojnë se kështu justifikojnë atë që bën dikur. Drejtuesi i Institutit të Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit, Agron Tufa, kërkoi gjykatës që ky grup personash nostalgjik të diktaturës, si shpreh ai, me lidhje të hershme me regjimin komunist, të japin fund kësaj lufte të reklasash që po kryen kundër tij për shkak të detyrës si drejtues i institutit, ku çdo ditë zbulohen krimet e regjimit komunist dhe infiltrimi i njerëzve të atij regjimi në administratën e shtetit të sotëm demokratik. Për përcaktimin që kemi në ligj se kush quhet armë e sigurimit të shtetit, unë mendoj se ata nuk e kanë vendin në institucionet tona demokratike dhe është një flagrancë se si këto persona të inkriminuar në një mënyrë në një tjetër janë aktor vendimtar sot në jetën publike. Megjithatë, sa për kuriozitet, një gjë që e di mirë se i kam numëruar, du më thëmë, vetëm për njërin për institucionet, po themë policie e shtetit, si që kam deklaruar dhe më përpara, aktualisht, deri më tash, ka rreth 519, jo rreth, po 519 ish sigurim së në strukturat e policisë. Nga anë tjetër, zoti Zhiti thotë se në mënyrën më paradoksale, një ish drejtues burgu gjatë komunizmit ka marrë strehim politik në një vend evropian dhe prej andej sulmon përsëri ish të burgosurit politik, duke përdorur mjetet e demokracisë për të glorifikuar diktaturën. E vërteta është shkaku kryesor që i tmerron ata, dhe e vërteta ka dalë edhe nga dëshmia ime, edhe nga libri im, edhe nga librat që botonë
Instituti i Studimeve të Krimeve të Komunizmit, tani dhe në emër këtij instituti këtë punë ka, dhe në emër, pra është miratuar për të bërë këtë punë, e tani i tërë me kësaj pune. Pra është shkak është e vërteta, është sindroma e krimit që nuk i bën të lirë, por e vërteta të bën të lirë. Në qoftë se ata do të guxojnë të ta dëshmojnë së bashku në emër të asaj që janë sot, në emër të familjeve të tyre, meqense e ndjejnë këtë gjë, në emër të së ardhmes do të çlirojnë edhe vetë. Studiosit besojnë se shtimi këtyre botimeve dhe dalje në dritë e krimeve dhe autorëve të tyre gjatë komunizmit ka shkaktuar dhe sulmet e fundit ndaj disa figurave të njohura të rezistencës antikomuniste dhe ishte burgosurve për bindjet e tyre politike. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Autoritetet maqedonase po përgatiten për të pritur Papa Franceskun, i cili do të shkojë në Shkup më 7 maj. Autoritetet kanë caktuar 15,000 vende në sheshin e Shkupit, ku Papa Francesku do të mbajë meshën e shenjtë. Njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani. Një papë do të vijë për herë të parë në Maqedoninë e Veriut, një vend ku ka një komunitet shumë të vogël katolik, por Shkupi si vendlindja e shenjtores Nëna Terezë, si duket është ajo që do të ketë nxitur kreun e Vatikanit që më 7 maj të vijë këtu. Autoritetet po përgatiten për këtë ngjarje të madhe, ndërsa masat e sigurisë do të jenë pothuajse të papara deri më tash në Shkup. Papa Francesku zgjodhi ta vizitoj kishën katolike dhe popullin e Maqedonisë së Veriut dhe në këtë mënyrë të tregoj afërsinë e tij personale dhe simpatitë forta të Vatikanit për vendin ton, tha kryeministri Zoran Zaev. Njegovoto doagjen, vorodnje od grad, na sveta majka Tereza. Ardhja e tij në qytetin e lindjes së nënës Tereze, vazhdoi kryeministri Zaev, e cila u shndrrua në vetdijen morale të botës, ka një simbolik dhe mesazh për pajtim dhe solidaritet, tha ai. Papa, i peshkvi i kishës katolike të Shkupit Kiro Stojanov tha se së bashku do të jenë papa me kardinale arqipeshkëve i peshkëv, priktrinje e popullin me dëshirën për të dëshmuar se Jezu Krishti është gjallë dhe u ringjall dhe se tash është në mesin ton. Autoritetet u bëjnë thirrje qytetarëve të vendit dhe të vendeve fqinje që në numër sa më të madh të marrin pjesë në meshën e 7 majit në sheshin kryesor të Shkupit për ta begatuar këtë vizitë të çmueshme të Papa Franceskut dhe që të jenë pjesë e kësaj ngjarjeje historike. Papa Francesku do të arrijë në orët e hershme të mëngjesit të 7 majit në aeroportin e Shkupit, i shoqëruar nga një delegacion 30 anëtarësh të Vatikanit. Papa do të drejtohet krerëve shtetëror dhe zyrtarëve të lartë qeveritarë në presidencën e Maqedonisë së Veriut, ku do të jenë edhe diplomatët e huaj dhe pjesëtarë të shoqërisë civile. Më pas në shtëpinë përkujtimore të Nënës Terezë në Shkup, papa do të takojë krerët e bashkësive fetare të vendit. Ndërkaq mesha e shenjtë do të fillojë në orën 11:30 në sheshin qendror. Në sheshin e Shkupit do të ketë vend për 15,000 njerëz dhe ata do të duhet të marrin paraprakisht biletat të cilat janë falas, kjo si masë shtuar sigurie. Qytetarëve veçtjerash u kërkohet të mos mbajnë flamuj të mdhenj. Interesi i medias është tepër i madh për këtë ngjarje. 400 gazetarë kanë kërkuar të akreditohen, prej tyre 200 të huaj. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani. Në Shqipëri bujqësia vazhdon të mbështetet nga programet e Bashkimit Evropian dhe të qeverisë. Nga vitin në vit, skemat e mbështetjes kanë ndryshuar, duke u bërë disa herë të paarritshme për fermerët. Por këtë vit drejtues të bujqësisë në qarkun e Shkodrës thonë se në fokus janë skemat e thjeshta me përfitues të drejtpërdrejt fermerin. Korrespondenti i Zërit Amerikës Pullum Sulo sjell përvojën e një fermeri nga Vermoshi, skaj më verior i Shqipërisë. Në skajin më verior të Shqipërisë në Vermosh, banorët po përgatiten për sezonin e ri bujqësor. Gjokpera një si traktorist i fshatit, pasi që në rinin e ti, a i ka punuar arat e Vermoshit me i traktor të vjetër të cilin e ruan ende si relike të skaluarës për para banesës të ti. Gjoka thot se pa traktor dhe agregatet bujqësore nuk mund të ketë bujqësi. I nxitur nga programet mbështetëse për bujqësinë rreth 3 vite më parë, Gjoka aplikoi për të përfituar një traktor me goma për të vazhduar profesionin e tij të hershëm. Ministri i Bujqësisë më kanë thënë se do të kesh 35 milion aplikimin. Unë bela kam gabu, kam kërku forcën e mjetit e kohës të kalume, që ashtu ai mjet ka përballu punën këtu. E ka bë punën. Kanë ardhur mjetet vogla, po kanë nejtë, e kanë parë, nuk e kanë justifiku. Unë kërkova atë mjetë, po duket se aty jam djekë se mjeti kushtën shumë, edhe asë ka kabinën,
asko agregatet. Gjoka thot se procesi i aplikimit për skemat mbështetëse është i vështirë me burokraci dhe mbi të gjitha kërkon certifikatën e pronësisë mbi tokën bujqësore, të cilën shumica fshatarëve ende nuk e kanë. Dosha që gjitha ata njerëz që janë komenteme, fshatnat, njerëz që janë pasionista të bujqësia, të kenë një fatë mirë të aplikimi. Të mos kemë probleme si që kam pasë, unë për 3 vjetë nuk kam arritë me marë certifikatën e tokës. Ja ku është toka, ku është pia, ku janë baktia të përtej, do i kam bjeshkë. Po, nuk, do t'ju urosha gjithë aplikantëve Shqipërisë, fshatnave janë ta të bujqësisë, që të kenë një fatë matë mirë për dokumentat, për një qërësi matë afert me marë atë që aplikanë. Se unë kam menu se të është 3 vjetë që kam fillu, do të kisha justifiku gjusin e pagesë zetorit. Mustaf Kraja, drejtori i bujqësisë për qarkun e Shkodrës, thotë se është i drejtë shqetësimi i fermerëve për mungesën e certifikatës së pronësisë. Ndaj bashkitë dhe hipotekat duhet të shpejtojnë punën për pajisjen e fermerëve me këtë certifikat, pasi vetëm në qarkun e Shkodrës janë evidentuar 140 subjekte potenciale për të aplikuar në skemën e granteve të programit i partë 2 të bashkimit e Europian. Kena pas përfitus në një vlerë 1.6 milion euro për qarkun tonë dhe pjesa ma madhe i përket fermerëve që kanë apliku për mekanikë bujësore. Sigurisht që ka fermerë shumë të tjerë që kanë potenciale për me apliku në peskep, por problemi që po vazhdon dhe penalizon për me përfitu sa ma shumë, është mungesa e certifikatës. Ndërkohë, drejtori Kraja thosë se sapo është miratuar udhëzimi i Ministrisë së Bujqësisë për skemat kombëtare të subvencioneve, ku ndryshe nga vitet e tjera, në fokus është mbështetja direkte për fermerin. Skema parë është mbështetja tek numri i krerëve në të njëjta, që është për tufa mbi 100 krerë dhe masa mbështetjes 10.000 lekë të vjetra për kry. Me kriterin që tufa tjetë e matrikullum dhe e regjistrum sistemin RUDA. Dhe pages sigurim shështor 3 muaj. Kjo është masa parë. Masa e dytë direkte për fermerin. Është mbështetja në dorëzim qumshti për çdo kilogram të dorëzuar përfiton 100 lek të vjetra për litër. Fshati më i skajshëm në veriun e Shqipërisë, Vermoshi, dikur numëronte rreth 320 shtëpi, ndërsa sot në Vermosh kanë mbetur vetëm 70 të tilla. Kushtet e vështira të jetesës i kanë detyruar banorët të emigrojnë shumica drejt Amerikës, por ata që kanë mbetur kërkojnë mbështetje nga shteti për të mos e braktisur Vermoshin. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullum Sulo. Presidenti Donald Trump u takua dje me ekzekutivin e lartë të Twitterit, vetëm pak orë pasi ishte ankuar se kjo platforme mediave sociale e trajton atë padrejtisht. Me njerë pas takimit në zyrën ovale me kryeshefin ekzekutiv të Twitterit Jack Dorsey, presidenti Trump postoi një foto të diskutimit në Twitter dhe shprehoi një ton më pozitiv. Nga anë e tij, zoti Dorsey shkruan dhe se Twitteri është këtu për të shërbyer të gjithë diskursit publik dhe ne synojmë ta bëjmë atë më të shëndetshëm dhe më të qytetëruar. Takimi Trump-Dorsey u zhvillua me ftesën e presidentit. Orë më parë, presidenti Trump, i cili ka rreth 60 milion pasues në llogarinë e tij personale, u ankua se ekzistojnë përpjekje të qëllimshme nga kompania për ta penguar atë të ketë një bazë më të madhe pasuesish në internet. Presidenti vuri në duke se të tjerët kanë më shumë se 100 milion ndjekës, një referencë e dukshme kjo ndaj paraardhësit të tij Barack Obama, i cili renditet pas këngëtarëve pop Katy Perry dhe Justin Bieber. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Miropafshim.